Mirëmbrëma të gjithëve, mirë se erdhët në Barometri. Është e premtja e zakonshme e barometrit, e sondazheve, e mendimit të qytetarëve në ekranin e Euronews Albania. Edhe mbrëmjen e sotme, ne do të kemi mundësi të shohim mendimin e qytetarëve, po ndryshe nga e premtja e kaluar kur pam mendimin dhe qëndrimin e qytetarëve për tema dhe aktivitete që kishin të bënin me kulturën edhe me librin, sot do të shohim mendimin e tyre. Deri diku edhe opinionet, emocionet, por edhe parashikimet në lidhje me kombëtaren shqiptare të futbollit, një sondazh dhe një matje në një fushë që ne provojmë për herë të parë, por realisht e domosdoshme, duke qenë se 2024 mund ta konsiderojmë edhe si vitin e kombëtarit shqiptare të futbollit, për sa kohë ne jemi tashmë zyrtarisht në kampionatin evropian. Menjëherë pas siglës, me të dhënat që sigurisht do të jenë shumë interesante dhe analizën e të ftuarve në studio. Jemi gati me të ftuarit, jemi gati me të gjitha të dhënat edhe grafikët që do t'i transmetojmë me një herë, sa po t'i prezentoj të ftuarit me cilën do të bëj analizën e gjithë këti mendimit të qytetarve në lidhje me pyetje që Barometri dhe Data Centrum ju ka bërë këtë herë në raport me kombëtaren shqiptare të futbollit, pritshmëritë që kanë, mendimin që ata kanë për kujt i takon suksesi i deri tani, shumë e shumë pyetje të tjera të cilat besoj mendimi i qytetarve do të na vlej edhe ka qenë pak a shumë edhe çfarë është diskutuar gjatë gjithë këtyre ditëve që ne kemi shoqëruar kombëtaren shqiptare të futbollit hap pas hapi deri në kualifikimin për në Europian. Gerti Çarçani, njëri nga të ftuarit mbrëmjen e sotme, është kolegu im i sportit, vjen nga MCN-ja ku prezanton programin që komenton edhe analizon kampionatin kombëtar. Mirëmbrëma Çarçani, mirë se erdhe. Ndërkohë në krahun tjetër të panelit kam kolegen Esmeralda Mulaj nga Naume Esmeraldën, ajo vjen sot si një tifoze e kombëtares, po jo vetëm, edhe një ndjekse e futbollit në përgjithësi. Mirëmbrëma. Mirë se erdhe. Anila Basha, një tjetër kolege, po këtë herë në pozicionin e antares së Komitetit Ekzekutiv të Federatës Shqiptare të Futbollit. Shumë kënaqësi. Faleminderit ju. Redi Jupi është futbollist, ju e njihni, e keni parë në komente, në analiza, sepse le të themi sot do ta prezantoj me titullin e ekspertit sportiv. Mirëmbrëma. Redi, edhe konsulenti sportiv njëkohësisht, dhe Alban Gjiani, që është gazetar sportiv, komentator edhe zëri i zyrtar i kombëtares shqiptare të futbollit, sidomos gjatë gjithë kësaj periudhe ku ka shoqëruar me komente edhe emocionet e atyre që kanë ndjekur gol pas goli kualifikimin për në Europian. Mirë se erdha. Faleminderit. Blendi Çeka si zakonisht është kolegu i Data Centrum, me të cilin do të vazhdojmë çdo të premte të shohim të dhënat, t'i shpjegojmë ato. Blendi, shumë kënaqësi, besoj jemi gati edhe me regjin për të parë fillimisht specifikimet e studimit, të cilat edhe këto të premte, si çdo të premte tjetër, nuk do të dorëzohemi asnjëherë t'i sqarojmë me detaje, për gjithë ata që duat kuptojnë se për çfarë studimi bëhet fjalë dhe çfarë nuk kuptojnë të dhënat që ne do të shohim edhe këto të premte. Pas pak, specifikimet edhe të këtij studimi janë pak a shumë me të njëjtat parametra, mbulimi është në nivel kombëtar, periudha intervistave e bërë nga data 8 dhjetor deri në datën 22 dhjetor të vitit që lan pas, të 2023-shit. Madhësia e kampionit janë 1000 intervista të bëra ball për ball me qytetarët, të cilët janë intervistuar në gjithë Shqipërinë dhe janë pak a shumë 49.5% të intervistuarve meshkuj, 50.5% të intervistuarve janë femra dhe janë të gjithë mbi moshën 18 vjeç. Filloj me njëherë me pyetjen e parë që ju kemi bërë, ose që më saktësisht ju kanë bërë kolegët e Data Centrumit, qytetarëve shqiptar. Dhe duam në pjesën e parë, nëpërmjet pyetjeve që do të fillojmë të shohim hap pas hapi, të kuptojmë perceptimin që qytetarët edhe shqiptarët kanë në lidhje me suksesin që kombëtaria shqiptare ka arritur me kualifikimin në Europian. Si fillimi kemi pyetur, nëse suksesi kombëtares për kualifikimin i dedikohet Armando Dukës apo kreut Federatës Shqiptare të Futbollit. Ju kemi dhënë opsionet për të dhënë mendimin e tyre, me shumë dakord, dakord, neutral, jo dakord, as pak dakord, dhe sigurisht opsionin nuk e di, dhe kjo është përqindja e përgjigjeve. 12.7% janë shumë dakord me idenë që suksesi kombëtares për kualifikimin europian i dedikohet kreu të FSHF-s zoti Duka, dakord janë 37.4%, neutral janë 18.1%, 14.8% nuk janë dakord, as pak dakord janë 2.8% dhe 14.2% e të pyeturve janë përgjigjur o kanë zgjedhur opsionin nuk e di. Suksesi kombëtares për kualifikimin i dedikohet trajnerit kombëtares Silvinho.
20.2% janë përgjigjur shumë dakord. 20 po përsëri.2% janë dakord, 4% janë neutral. Nuk janë dakord me idenë që suksesi kombëtares për kualifikimin duhet i dedikohet trajnerit kombëtares, janë vetëm 4% ata që janë neutral, nuk janë dakord 2%, as pak dakord, nuk ka asnjë që e ka dhënë këtë si opsion dhe nuk e di 13.6%. Suksesi kombëtares për kualifikimin i dedikohet lojtarve që janë aktivizuar, që kanë luajtur respektivisht në ndeshjet, në përballjet që kanë çuar në kualifikimin e Shqipërisë. Ja ku jemi me përqindjet e përgjigjeve, shumë dakord janë 50.7%, dakord janë 33.1%, neutral janë 3%, jo dakord janë 1.5%, as pak dakord janë 0.2% dhe 11.5% kanë zgjedhur të përgjigjen nuk e di. Një tjetër faktor apo aktor që mund të konsiderohet si i rëndësishëm në suksesin e kombëtares, ose që të paktën është diskutuar gjatë kohës që janë analizuar të gjitha rezultatet edhe kush mund të jetë personi apo entiteti që ka kontribuar më shumë në këtë sukses. I kemi pyetur edhe nëse suksesi kombëtares për kualifikimin i dedikohet mbështetjes së qeverisë. Shumë dakord janë vetëm 8.9%, dakord janë 33.3%, neutral janë 17%, nuk janë dakord me këtë deklarat, le të themi, apo mendim 21.5%, 6% janë shprehur se janë as pak dakord dhe nuk e di 13.3%. Suksesi i kombëtares për kualifikimin i dedikohet fatit, edhe ky mund të ketë qenë një faktor që mund të dedikohet, po themi, si përcaktues për kualifikimin dhe nga të pyeturit, 21.1% janë shumë dakord, 29.5% janë dakord, neutral janë 13.3%, jo dakord janë 19.2%, as pak dakord janë 5.3% dhe 11.6% janë shprehur nuk e di. Këtu i kemi të përmbledhura pak a shumë të gjitha përqindjet e pyetjeve që ne i pam pak përpara dhe kemi marrë vetëm ata që janë shumë dakord dhe dakord për të kuptuar se ku është dakordësia më e madhe të pyeturve nëse ne duam të kuptojmë mendimin e tyre për kujt i dedikohet suksesi kombëtares për kualifikimin evropian dhe ja ku jemi. Përqindja më e madhe është e lojtarve, gjithmonë sipas mendimit të qytetarëve dhe përqindjes përgjigjes së tyre dakord dhe shumë dakord është 83.8%. Trajnerit janë 80.4% ata që janë shumë dakord edhe dakord se ati i dedikohet suksesi për kualifikimin e kombëtares në Europian. Fatit janë 50.6% që kanë këtë mendim, Armando Dukës apo Federatës Shqiptare të Futbollit 50.1% dhe 42.2% mendojnë që suksesi për kualifikimin i dedikohet qeverisë. Ne kemi shkurtuar, po pyetja saktësisht ishte qeverisë për kontributin që ka dhënë apo për mbështetjen që ka dhënë. Dhe unë besoj që duhet ndalojmë këtu për të analizuar fillimisht kujt i dedikohet suksesi për një kualifikim i cili tashmë është fakt dhe jemi ende në kohë për të kuptuar dhe për të analizuar kujt i dedikohet suksesi i tanishëm, sepse sukseset e mëvonshme për mënyrën se si ne do të renditemi në përballjet që do të kemi në Europian, do t'i analizojmë në një moment të dytë. Basha, po të shihja me vëmendje, po i shikoje, po komentoje me mimika pak a shumë dhe jam shumë kurioze të di si të duket perceptimi i shqiptarve në lidhje me këto pyetje që në këtë pjesë kanë të bëjnë me suksesin. Pa dyshim, kualifikimi i kombëtares shqiptare në Euro 2024 është një ngjarje madhore që impakton gjithë shoqërinë shqiptare, i përfshin të gjithë. Dhe nga sondazhi që ju keni bërë, më bëri përshtypje që keni pyetur, anketuar më shumë vajza se sa diem në fakt që në Shqipëri ne e dim që më shumë tifozë janë djemë, dhe tek pika që shprehen nuk e di, mendoj, po duhet pyesim Bledin për këtë që Fëmica duhet jenë vajza, gjinia femërore, ato që kanë thënë nuk e dim sepse nuk e njohim. Por, pambarësisht kësaj, kualifikimi i kombëtares ka impakt, dhe pa dyshim të gjithë faktorët dhe aktorët e prekur në sondazh kanë ndikuar maksimalisht, apo kanë dhënë kontributet e tyre maksimalisht për kualifikimin e kësaj kombëtareje në Europë. Ta kujtojmë, vitin e kaluar, kur e filluam me një lloj skepticizmi, edhe për shkak të humbjes së ndeshjes së parë të kombëtares, pra u deklaruan atkohë që ishte një lojë shumë e bukur, trajneri Silvinho kishte sjellë një frymë të re, ekipi ishte shumë më i organizuar,
Për më pas, do më thënë, ndeshja humbe, dhe kjo na bëri pak skeptik duke parë dhe grupin. Më vënë pa qartë, pra hap pas hapi dhe ndeshje pas ndeshje, se ekipi ishte shumë herë më mirë i organizuar, lojtarët shumë herë më shumë të predispozuar, pati një korelacion shumë të madhë mes lojtarëve, stafit, teknik, presidencës, administratës, FSHF-s dhe gjithçka, gjithë infrastruktura e kuruar deri në detaje për të arritur tek ky sukses. Pra, si me ndonë, marim, i kujti dedikohet suksesi, nuk, edhe në balafaqim me mendimin e përgjithshëm. Pra, në këtë, kur themi lojtarëve Silvinjës, Fatit, Dukës, Qeverisë, Fatin do ta përjashtoja, sepse të gjithë kur pam grupin, tham që ç'ishte ky Fat që na ra Çekia dhe Polonia në grup, do më thënë që ishin skuadra shumë të vështira. Pastaj lojtarëve, trajnerit, Armando Dukës apo administratës themi FSHF-s për kontributin dhe për garancitë që i ka dhënë gjithë ecurisë së kësaj kombëtare, padyshim i dedikohet ky sukses kaq i madh. Redi, si e sheh? Sovrani ka folur, njëmi vetë e shumë, kështu që nuk e qartë parti, vetë mund të analizosh ato që shifra që shikojmë atje. Midis qarqeve që janë, le themi, ekspertët e futbollit, pavarësisht se ku flasim për kombëtarin shqiptar të futbollit, të gjithë jemi ekspertë, gjithë ndjekim, dim detaje, bëhemi pjesë e debateve dhe diskutimeve. Por në qarqet tuaja, ka një diskutim, o ka pasur të paktën me njërën pas kualifikimi, një diskutim real i kujt është suksesi, kujt duhet i themi faleminderit. Tani, ka një gjë që thua shpesh, rolin e mësuesit dhe rolin e trajnerit, të gjithë mendojnë se ta mund ta bëjnë shumë kollaj, se kanë qenë shumë kohë në anën tjetër të barikadës. Pra për shumë kohë kanë qenë nxënës, pra ata që kanë bërë fakultetin deri 23 bashkë me mëshirën, po themi. Pra në fakt në rastin më të keq ata që kanë bërë shkollën e mesme, pra kanë qenë shumë kohë në anën tjetër dhe gjithë mendojnë se mund ta bëjnë mësuesin. Ndërkohë që është një profesion jo i lehtë. Të njëjtën gjë mund bëjë trajnerin. Pra mendoj edhe për trajnerin, duke qenë se shikojnë shumë ndeshje futbolli dhe kanë qenë shikues me vite të kësaj loje, mendojnë që janë dhe ekspertë të gjës. Po kjo është dhe interesante dhe bukur, ose nuk dua ta anatemoj këtë. Pra, por gjithmonë kur është një numër i madh, sepse numri është relativisht i madh i njerëzve që janë pyetur, pastaj shkohet shumë drejt asaj të vërtetës, po themi asaj. Ky është perceptimi publik asaj, për suksesin. Përveç perceptimit, po them të asaj të vërtetës absolute që gjithmonë kush është ekspert i fushës dhe kush është një njeri që merret me atë gjë, gjithmonë duhet të jeti kujdesshëm sepse gjithmonë neve shtrojmë hipoteza të mbështetura mbi disa fakte, që të çojmë në një të vërtetë caktuar, po kjo mund të ndryshojë pasaj sepse ndryshojnë faktet, ngrihet një hipotezë tjetër, po them për ata që janë specialistë dhe ata që janë ekspert të mirëfillt, nuk mund të rreshtohen, sepse do ishte gabim shumë i madh. Gjithsesi, unë do i shpjegoj me pak fjalë, po themi, çfarë përfaqësojnë lojtarët, trajnerët e tjerë. Pse unë mendoj që çfarë përqindje doze kanë në suksesin, publiku ka shkuar atje, që ne po diskutojmë. Dhe çfarë është ajo që mendojnë ekspertët. Atëherë, gjithmonë në thelb të lojës, futbolli është një lojë. Në thelbi çdo projekti janë lojtarët. Pra të gjitha të tjerat janë garnitur, janë asaj që pa një grup lojtarësh të mirë, pa lojtarë të talentuar, pa lojtarë të nivelit të lartë, është e pamundur kushdo trajner i mirë, kushdo administrator i mirë të bëj sukses dhe kjo është e padiskutueshme. Në këtë rast Silvinjës i shtohet pak doza në raport se trajneri në të mirë dhe në të këqij 20% ka. Pra, në sukses dhe në dështime e skuadrave, trajneri ka një dozë 20%, por këtë dështimi, kështu thuhet në literaturë, po unë të dështimi nuk jam shumë dakord, sepse një trajneri keq ta çon skuadrën, ekipin, sa do i mirë të jetë? Jo, një trajneri keq ta shkatron fare skuadrën, pra, dhe i duhet shumë kohë një trajneri të mirë pasaj për ta sjellë në vete. Pra, ka më shumë impakt trajneri në prishjen e skuadrës, se sa në përmirësimin e vërtet, pra, marzhi i përmirësimit është më i vogël. Por në këtë ekip kombëtar kemi një specifik, sepse ishin paka shumë këta lojtarë, dhe me një trajner tjetër nuk bën kaq mirë. Dhe Silvinjo ka pasur një impakt në, sepse ka sjell dy apo tre lojtarë të tjerë, dy apo tre lojtarë që janë aty brenda i ka rivlerësuar, dhe ka bërë që të ketë përqindjet që t'i shkojë afër lojtarëve, që nuk është normale. Sepse domethënë mbi çfarë thot literatura 20% të suksesit, Silvinjo është shumë më lart se 20%. Tani mos t'i krahasojmë sepse publiku ka një perceptim tjetër te kjo.
Pastaj, pa tjetër që edhe presidenca me stafin në mbështetës, unë, kur një skuadrë ka sukses, një skuadrë klubeve, jo një ekip kombëtar, them që edhe punëtori fushës ka impaktin e ti me frymën, me fjallën, me mbështetjen e asaj atmosferës pozitive që ka brenda. Dhe pa tjetër që nuk mund të mohohet dhe ajo që mund të ketë presidenti federatës dhe institucionit. Kurse kjo e qeveris, pasaj për ta shpjeguar për publikun, se është bërë pyetje, pse publiku ka një perceptim, sepse ka një perceptim, jo ka një informacion të, do thënë, nën koridore, që kryeministri ka dorë në afrimin e trajnerit Silvinho. Por si ka pas dorë në afrimin e trajnerit Silvinho, ka pas dorë në afrimin e Rejes, që ishte, nuk është e patë një sukses madhë, po të një, të këta dy të trajnerit ka pasur dorë e tje. Kështu që, do t'jemi pak kujdeshëm kur fusim të sukseset qeverisë dhe institucionit, sepse kam pasur dhe dështimet të më parshme, dhe më thënë, në atë se çfarë kam bërë. Kështu e kuptojnë qytetarët, pak të mendojnë 42% dhe tyre mendojnë që ka impakt edhe mbështetja që qeveria ka dhënë. Unë e thash a priori, jam dakord me të gjitha ato, dhe më thënë, ajo që thotë publiku, ma di ajo më bënd të reflektoj mua për ato opinionet e bërshme që unë kam. E qartë, Blendi këti qka për sëqaruar këtu për para së të shkojt e Gjani? Po, ti shpjegoj pak për qërës të ju e kemi përfshirë qeverin. Ka qënë pytje test. Vetë qeveria, unë pak nësa kam djegur publikisht, nuk ka marrë në i loj atributi këshu zyrtarish që të asocohet. Për te gjithë angazhimit një imazhe, asocimit në një imazhe, po atribut të drejt për drejt racional, zyrtarish nuk ka marrë. Automatikisht ka bërë, s'ka bërë gjë, ka një grup që është simbolika e alternativës, e cila tërheqë dhe ka qenë më shumë pyetje test për të kuptuar gjithë marrëdhënien e të dhënave, se sa në vetë vete në lidhje me vetë kombëtarën. Po të bëjmë pyetje këtu dhe këtë testi si ka dalë, 22% është fix votusit e Partisë Socialiste, aqë? Ka një sens të gjikë, zarë për mëndë qeveria, nuk arë të arsye shumë për... Në Shqipra është njësoj me votusit e PSS, Gjani, si shikon? Edhe qëfar me ndonë, edhe qëfar diskutohet, edhe cili është mendimi jotë personal, edhe si e ke për cilë paka shumë, edhe këto diskutimin i kujtë është suksesi? Shiko, e thënë troqë pa ato zbukurimet. Absolutisht suksesi është atyre që zbresin fushën e lojës, njerë, parsor, absolutisht që po. Pastaj ndikimi i elementve tjerë në përqindjet vogla, por është shumë e rëndësishme. Sepse, jo rrasisht tani që teksa edhe ju po flisnit edhe para se të vija, po shikoja pak skuadrën e fundit e Edi Rejes. E disha ka një ndryshim fare të vogël në emra. Ishte Ismaili, ishte Gjimshiti, ishte Hysaj, Erisia është Mitaj në kraun e majtë, ishte Aslani, Qazim Laçi, ka qena Brashi, Cikaleshi, Broja ka qeni dëmtuar një pjesë në hargën e ti. Mitaj dhe Asani. Dhe risit janë Asani, Jasir Asani, që është vërtet një bast i fituar dhe ka qeni nga surprizat më të mëdha që ka patur skuadra jonë, me ato goditje, me ato gola, dhe pjesat tjetër, Mitaj, që është zbulim absolutisht, dy lojtarë prapë se prapë, janë dhe shumë, janë dhe pak, në një një mdhjetë që janë dhe shumë, por që mendoj që për t'i vërnë në funksion këtë grup lojtarës që ishim po këta para një viti, kur firmoste Silvio në këtë periud firmoste, apo jo Gerd në dimo pak, një anarë firmoste, ka bërë një vit, ne ishim paka shumë si të pashpres në kuptimi që shorti nga kështeron pak i vështirë, vërtet nuk ishim e mërat e mëdhenjë, por që të gjithë bërnda bete si tifos që jemi dhe shpresojmë dhe synojmë. Tek pjesa e fatit, me anilën ndoshta, varet si si e shikon gjysëm plot apo gjysëm bosh gotën ose këndvështrimit, sepse fati, jo në kuptimin e keq, por në kuptimin e mirë, janë disa episode që unë gjatë komentit, për shëmbull, më kanë bërë përshtypje. E pra, ku ka qënë momente që të fati si pas teje ka qënë rëndësishë? Dhe vërtet që unë i quaj fat në kuptimin e mirë që në kanë dhe një dorë, jo se nëse kemi merituar kualifikimin. Po për shëmbull, polakët shnuar një gol, shkoj 0-1, një pozicion një ashloj milimetrik, që ktheu lojë prap 0-0 dhe super goli Asanit. Dhe fati në futbol, do apo s'do, është aty si dos. 1-0, goli barazimit, anullohet goli dhe tjetëri, lojtari që shënon goli, merë kartonin e dytë verë, se ka prek topë me dori, kuq, del jashtë. E kupton, se element shumë... Po se është fat pra, kjo është lojë. Po, jo, mi mirë, po fat për mirë pra, jo me jo, që të fitosh, duhet dhe fat. Kartoni kuq jepe të fosh. Fati është me më të mirë. Golat se ju e shtruat në këndvështrim tjetër, po unë e kam që të luash futbol, redin do është adi më mirë, duhet kesh dhe fatin me vete. Dhe pa fat s'ke ku shkon.
një episod e bën atë diferencën. Është ai që e bën të duket përgatitja dhe të jetë efikase. Dhe pastaj gjithë elementët këtu janë si halkat e të zinxhirit. Ne nuk mund të ndajmë asnjë, kontributi ka qenë i jashtëzakonshëm sepse të gjithë janë përpjekur, edhe tifozët këtu kanë përshtypjen mungoj tifozët. Tifozët kanë edhe ata një rol të jashtëzakonshëm sepse stadiumet pastaj komenti që ke do të keni një koment tani që do të ka suksesin e por që janë të gjitha të lidhura për mendimin tim dhe janë shumë të rëndësishme sepse secili ka atë kontributin e vet. Por padyshim që kontributin më të madh e kanë ata që janë aktorët e vërtet të lojës, të garës, futbollistët, sepse ata luajnë, ata dhe padyshim që surpriza më e bukur për mendimin tim, çfarë tha Redi, gjithë mundohen ta bëjnë, por Silvinho ishim me trajner përpara, ky tjetri diti, ky tjetri diti ti bëj për vete, është një gjë që kam parë, u bë shumë simpatik për gjithë shqiptarët, u bë pak a shumë si Debiazi mori çik shumë më shumë kohë për të bërë simpatik për shqiptarët. Kurse Silvinho e fitoi besimin dhe dashurinë e tifozëve shqiptarë, fitoi shumë shpejt për 2-3 muaj. Edhe me punë. Esmeralda. Pikrisht për sepse etapa që lojtarët ishin të njëjtit thuajse, me dy thuajse diferenca. Pra diferencën e bën Silvinho. Apo jo? Po. Pra diferencën e ka bërë ai dhe duhet t'i japim ndoshta meritën absolutisht që lojtarët në fushë, nëse nuk luajnë ata nuk ja kanë dhënë meritën. Po ato që ja kanë dhënë, domethënë qytetarët në këtë pikë kanë qenë shumë të sakt, ndoshta unë do t'i japja edhe pak më shumë, domethënë do ta barazoja me lojtarët sepse mendoj se ai kanë ndarë 50 me 50. Shikoje këtë se tregon shumë kjo, shumë dakord dhe dakord. Në cilën pyetje? Lojtarët shkon 50.7 në shifrën. Shumë dakord, është shumë e rëndësishme kjo. Pra, them që janë 50 me 50, sepse kur i merr më vete. Unë do t'i ndaje 50 me 50, sepse as 23-shi. Jo, s'ka një. Okej. Po vazhdo Esmeralda, po e ndjek unë ndërkohë nga këtu. Jo, po them Silvinho me lojtarët, unë do t'i ndaje 50 me 50% në suksesin e kombëtares, sepse në qoftë se Silvinho nuk do të hidhte në fushë lojtarët e duhur, ata nuk do të performonin mirë apo jo. Në qoftë se nuk do të mblidhte të duhurit, nuk do të performon, a janë të njëjtë, që ishin edhe me të tjerë. Të kontarës mbledhin ata të duhurit, më të mirët kanë dispozicion. Mirë, pra, nëse nuk do të jepnin shpjetën, po një lëvizje, dy lëvizje, kjo është merita federata që solli këtë trajner, se shkojnë kështu si zinxhir këto, si do i ndajnë meritat? Po të kalojmë pra, federata ka meritën që solli Silvinho. Se për më janë një nga një. Okay. No? Federata ka meritën se është pak e vështirë se ne po flasim për Kosovën, që po kërkon një trajner. Kam tre lista, tha presidenti Federatës Kosovës, nuk do jetë asnjë shqiptar, por nuk di se kush do jetë, pra është pak e vështirë dhe ajo është një vendimarrje shumë e rëndësishme të zgjedhësh edhe trajnerin e kombëtarës. Edhe aq më tepër që sytë tifozërisë janë gjithë aty. Po me qënë se ishim të lojtarët me trajnerin, mendoj që ai dha një shpirt. Pra ne humbëm ndeshjen e parë, por askush nuk pati atë pesimizmin pse e humbëm, sepse u kënaqëm nga loja. Ne kemi fituar me Edi Rea dhe kemi përjetuar sikur kemi humbur. Me thënë drejtën, unë ndeshën e parë kam pak lloj si sta e fati. Ai fati që na u kthye në favor në ndeshjet e tjera se kur ka humbur Zuni atë rastin në fund. Mi pra, thënë, thash, prap, si ka thënë për neve. Po e ke përjetuar pozitivisht. Nuk e di që nëse keni mendu dryshe, po unë kështu e... Jo, po them, po, a e ke përjetuar pozitivisht, dhe pse humbë. Po thënë koment. E tham, Duka ka fatin edhe ka meritën sepse në zjoli trajnerin e duhur që i dha kombëtares. Unë mendoj që fati në ndimoj pak sepse Lewandowski ishte ndoshta në ditët jo të mira se po t'ishte një Lewandowski që një njërë në të. Qeveria ka zero për kundra dhe për mua ka zënë ca vëndet të tifozve në stadium. Qeveria i kanë dhënë merit, janë ata 22% që edhe po ta pyesësh pse shkëlqen dielli do të thonë është merit e qeverisë, po nuk është se ka bërë një gjë përveç se në fund ju dha ca një pasaport Silvinho se ca pasaporta sërish. Nuk të lash me qëllim, por në fund të këtij diskutimi, se diskutimi as ka filluar as ka mbaruar në këtë pjesë. Po i ke dëgjuar? Po jo, i ke dëgjuar pak a shumë mendimet e kolegëve. Shikoj, ajo që më bëri përshtypje është fakti e preku pak. Unë nuk e kuptoj dot të dakord dhe shumë dakord. Megjithatë, o je dakord ose je dakord. Tani dakord dhe shumë dakord është një histori që hajde ta hedh për konsum tani. O jam dakord ose jam dakord. Se Blendi e tha, niveli i fortë i dakordësisë. Unë, qoftë jam dakord, jam dakord. S'kam nevojë të mos jem dakord. Ti do po jo opsionet. Në këtë prizëm e kam, më shoh pak të. Po ti do edhe shpares më. Jo, nuk do ta hedh poshtë. Ajo që thani Ila. Nuk ka nevojë për një sqarim teknik. Ajo që thani Ila bën të shumë sens. Ky është një sport maskilist me thënë drejtën dhe le të themi nuk jo për të treguar anti feminizëm, madje. Jo, unë drejtoj futbollin e vajzave. Jo, drejtoj futbollin e vajzave.
dhe me gjitha prezenca e vajzave është dekor më mirë, por në një aspekt ti komenton futbollin e burrave ndërkohë. Po, po, pra, po, në një mendim teknik. Aty që gjuhën me karriga. Në një mendim, në një mendim teknik, le të themi, aty mund të ketë rënë telefonet, telefonet është bërë sondazhi? Jo, jo. Intervistat, prandaj kërkova vëmendje. Janë ball për ball. Gjithmonë. Le të themi që ndoshta një do të ishte një majorancë me lekë pjesa e pjesa atyre që janë pyetur. Tek rezultatet, e shoh të egzageruar këtë kuotën e qeverisë 42.2%. Është totalisht e egzageruar. Pra, është testo dhe eseroj. Pyetje test. Domethënë, Blendi theksoi që ne kemi vënë re tha që qeveria nuk është se ka marr pozita atributi. Zyrtarisht nuk kam nuk ka marr. Zyrtarisht i ke dhënë pozita atributi nëpërmjet sondazhit. E ka marrë në mënyrë indirekte për testuar vetë. Jo, tu e kisha, ti e ke dhënë pozitën atributit. Ja, ndërsa ti duhet të kuptosh që ne e pamë qeverinë. Do ta fuzim qeverinë se s'bëri të emision. Jo, ne duhet të kuptojmë realisht mendimin e qytetarëve. Nuk ka problem. Dhe si një shoqëri e politizuar. S'është ne s'na prish punë, domethënë. Të gjitha ato dhe fundit është nuk është. Problemi është ndeshja prisja shumë më tepër të jepë 1% lojtarëve. Më tepër se 83.8% ishin 100%, me... niveli lartë është, më maksimali. Nuk është niveli ulët, ndoshta le të themi ajo është aorta kryesore, aureola e një suksesi të madh, natyrisht dhe pjesa e trenerit. Të mos harojmë një diçka tjetër që Albania theksoi, kjo është një punë në zinxhir, dhe në një lloj mënyre, në një lloj mënyre janë disa halka pashmangshërisht të pazgjithshme që vetëm ne në sondazh mund t'i zgjidhim. Që janë? Që e lidh me federatën, mund të kundërshtoj Redi, por nuk ka problem, s'ka gjë se për debat jemi. Janë disa halka. E di ke pozicionin e Redit për këtë pikë. Jo, nuk pak, mund. Redi vlerësoj madje. Na habiti. Është një halkë. Është një halkë e pashmangshme me pjesën e aty është dhënë Armand Duka, po okay, Armand Duka përfaqëson Federatën Shqiptare të Futbollit. Këtë e din të gjithë, po. President. Dhe në këtë prizëm, është e pashmangshme si halk e gjithë infrastrukturës se si vjen deri ky sukses në fund, golin e bëjnë 83.8%, se bëja su në Thanila, se Atani, po. Gjithë infrastruktura, do me thënë, është pashme këshirisht e pa me pjesën e federatës. Qikoj, qytetarët kanë dhe mendimin e tyre. Dakon, ne vlem ta komentojmë, ta analizojmë, ta kuptojmë, jo, pse mendojmë kështu. Jo, do kjo ka nevojë edhe për më shumë sqarim, do me thënë, pse qytetarët shkojnë këto, sepse... Okej, okay, duke i marrë gjitha me radhë dhe duke i dhënë... Mundojmë të kuptojmë pse kanë me duke i dhënë këtë perceptim. Të gjitha pikët, shumë mirë kanë bërë qytetarët, por një ndër gjërat e veçanta që ka ndodhur këtë vit si asnjëherë tjetër, është që në fillim, kur u vendos se u pan kandidaturat se kush do të ishte trajneri kombëtares dhe kaluan në komitetin ekzekutiv, ishte paracaktuar që trajneri dhe stafi i tij do të qëndronin çdo ditë në Shqipëri. Pra kur themi që thotë Gjihani e njohin Silvinon, pse e njohin? E njohin se del për ditë në Tiranë, banon në Tiranë, ha dreka derkat në restorantet në Tiranë, bën foto, del. Pse e njohin? E njohin shqiptarët thua. E njohin shqiptarët, e shohin nga afër. E shohin, e prekin, e dallojnë. Kjo është edhe një e marrin dhe një intervistë. Po, është edhe unë e cilësoj si merit trajnerit këtë. Po, sepse pra, trajnerët e mbarshëm apo emrat e mëdhenj e vën jo kusht, nuk e dua kusht që unë të jetoj këtu. Domethënë, mbase federata e kërkon, përse po nuk shihet dëshira e trajnerit. Kam përshtypjen që kjo është një çik. Po mbi të gjitha, trajneri Silvinho është i pari që hap zyrën në Federatën Shqiptare të Futbollit dhe i fundit që e mbyll atë. Trajneri Silvinho dhe stafi marrin të dhëna të përditshme për të gjithë lojtarët e kombëtares. Kudo ku janë, ku luajnë, çfarë probleme kanë, si kanë, pra ditën e tyre të punës e kanë full çdo ditë. Kanë dhënë gjithçka thua. Gjithçka e dyta. Për të kualifikuar. Për sa i përket infrastrukturës, kombëtaria shqiptare, domethënë për herë të parë, ka një fush stërvitore në dispozicion 2, ka një shtëpi futbolli, ka dhomën e forcës, ka gjithçka, pra ka gjithë infrastrukturën. Gjithë infrastrukturën e nevojshme, prandaj piqen kushtet gradualisht për të arritur te ky sukses. Më përpara, në qoftë se kombëtaria duhet degdise diku do ikte nga Tirana, do shkonte në një hotel etj. Këtu sot është përmbledhur gjithçka, pra trajneri, fusha, stërvitja, gjithçka. Dhe të gjitha këto arrijnë dhe realizohen nga Federata Shqiptare e Futbollit, nga administrata, nga presidenca, nga komiteti, quheni si doni. Pra, të gjithë këta që menaxhojnë gjithë të punë, është gjithë ky organizëm i vënë në dispozicion
të këti, një rezultati apo të një suksese, kualifikimi që ne sot e konsiderojmë sukses. Prandaj nuk mund ta ndesh dot me thik tani. E bëri pula vezën apo veza pulën? Shikoj, ne nuk e ndajmë dot me thik, po qytetarët në një farë mënyrë Redi edhe për t'u përgjigjur o për dënë mendimin tënd për ato që Çarçani paralajmëroi pak përpara. Mendoj që Redi nuk do jetë dakord. Apo si të duket? I kanë dhënë secilit i kanë dhënë secilit qytetarët ato që meriton, domethënë nuk ka lënë njëri me 0% merita për suksesin. Po i kanë klasifikuar me përqindje të ndryshme. Kanë vënë në maj lojtarët, absolutisht shumë afër trajnerin, Fatin edhe federatën pak a shumë aty aty, edhe dozat e mëdha të qeverisë, si të duket? Jam shumë i qartë për perceptimin e publikut. Perceptimi i publikut mundet vetëm të komentohet dhe ti të nxjerrësh diçka nga ajo që bëhet. Një me veta ditë më shumë se çdo individ sa do i inteligjent jetë. Në këtë duhet të kuptoni. Pasaj, mund të jemi dakord me pyetësori që ja bërë, a duhet futur një komponent të tjetër, ky është muhabet vetë. Do të them diçka për punën e Fatit aty brenda, sepse është vetëm nga komponenti që nuk e analizova. Për mendimin tim, edhe ai është një komponent i rëndësishëm, po jo në atë aspekt që thot Albani, se këtu bëhet gatres, do të thonë që bëm golin atje, po u anullua goli këtu atje etj. Fati është, do të thotë, kur ti gjen një kontekst të caktuar, po themi, fati ishte që neve patëm disa lojtarë, Aslani, Asani, Bajrami, etj., që ishin në gjendje optimale fizike. Dhe i qelloi pikërisht ky sezon në të cilin ata ishin. Tu është fati. Në gjendje optimale. Po, do të qellon. Është dëmtuar. Ti qellon, ti qellon që është edhe kjo Redi. Është edhe kjo. Jo, jo se s'është kjo. Ne dimë qytetarët për cilin fati janë pyetur për fatin e Lori. Është pjesë e fatit. Ta kanë treguar me përqindje. Se nuk është atëherë, më thoi pse s'është. Ka sa të rëndësishme fati i Lori. Ti je dakord edhe unë kam konstatuar dhe këtë që po thotë. Që janë formë. Po që janë formë se është fati. Që janë formë, është saj. Sa mund të dëmtohen për kampionatin e tyre. Është fat që është formë lojtarësh. Është fat që si për ne që u dëmtuar për shkak të gjithë mesnjë lojtarëve tan. Na qelloi dhe një gjendje shumë e keqe kundërshtarëve tan. Po kjo është vërtet. Polonia ka bërë eliminatorët më të dobta që mund të ketë bërë në këto 20 vjet e fundit që mbaj mend. Se Polonia është një skuadër shumë e fortë eliminator. Në 13 janar, kur na ra shorti, se nuk na ra në janar, se kur u vënë shorti, u vënë më herë, u vënë në tor duket. Në mars kur luajtëm ne me. Jo, jo, në tor, në tor, ne ishim me short të hedhur kur erdhi trajneri. Kur erdhi trajneri. I dinim ndeshjen. U vënë shorti, ne pam dy skuadra, njëra që është fituese europianit dhe një tjetër që është një skuadër që bën shumë mirë në kualifikuese. Ndërkohë, edhe njëra dhe tjetra, Çekia dhe Polonia, bën eliminatore shumë të dobte. Pra, u shfaqin shumë keq. Patën lojtarë jashtëporë, patën probleme të brendshme, sidomos Polonia. Çekia pa qenën mesatar, nuk po them që ishte keq. Dhe kjo po themi e bashkuar dhe me gjendjen shumë të mirë të lojtarëve tan, që pasaj ka dhe dorë trajneri brenda, që krijoi një kohezion i dha besim disa lojtarëve, bëri disa zgjedhje të forta. Për disa lojtarë që kanë qenë gjithmonë titullar dhe u spostuan deri në dalë të luajtën sa tjerë, pra të futura të gjitha këto, pra unë këtë quaj komponent fati. Pra më më kuptoi edhe Albani të gjithë. Unë nuk e quaj fat atë që ai bie nga 30 metra dhe e bën atje. Një gest teknik i realizuar, një lojtar duhet ta ketë bërë 10.000 herë në te shkalla pallatit, te në fushën e servit. Jo, nuk e thash golin unë. Fshatit, e kisha po kisha pozicionet jashtë loje, golat. Këto nuk janë më fat, dhe në qëfë se neve, teknikët, po të njerës që merë me të punë, këto e konzeroj se fat gaboj në punë e tyre dhe në perceptimin e asaj që farë bëhet. Pra fat kjo konzerojt. Pra, qytetarët nuk e shohin si teknikë. Sepse neve mund ta kishim në gjendje të mirë, Aslani dhe Bajrami, mund të kishim në maj, po themi, por nuk i kishin gjatë kualifikuese dhe nuk shkonin fare aty ku neve donim të shkonim. Kjo është ide e parë. Dhe që njëmi vetë nuk mund të marrin, kanë të prevaluar, mos të citoj gabim, njëmi vetë marrin shumë më tepër se një person. Por janë disa... Janë disa anë mos të citova gabim. Mendimi i 1000 personave është shumë më shumë se sa çdo mendim. Ka edhe disa detaje teknike që askush, po ti pyesësh, nuk i di domethënë që ne i përcjellim këtu do të ishim drejtësisht. Kam shumë kuriozitet kush janë këta 11% që janë. Me gjithë narcisizmin do të përmbledhin të gjitha sqarimet. Po, me gjithë narcisizmin e qefit që neve kemi që neve di më shumë se ata, ti je shumë i sigurt të ta jap me vulë dhe me firmë që ata din më shumë se secili nga ne.
Mbase po të bëhemi 20, ne. Por ne mund të dimë më shumë se ata, po ne duam të dëgjojmë zërin e tyre dhe sot, do të pa i gjykuar kush di më shumë kësh mendimet e tyre. Kanë përcaktime të ndryshme se s'mund të jetë perceptimi i një tifozi me një specialist futbolli apo ato që thonë. Po kësh mendimi i shumicës. Unë nuk mendoj që pjesa më e madhe aty që janë pyetur e din, për shembull, që nuk ka pasur më përpara një palestër force për kombëtarën dhe tani e kanë. Ata shohin si tifoz, apo nëse ti pyet, domethënë ose shkon dhe shikon ndeshjen me një grup tifozësh thonë po sa pa fat se bërja të golin, a kishte fat e gjuajti mirë. Pra, domethënë ata edhe në perceptim e lidhin çdo gjë me fatin, dhe un kam sidomos përtypjen... futbollin këtu tek ne. Po futbolli pastaj prandaj gjërave të tjera që mund të jenë në vende të tjera. Pra, perceptimit që kanë ata njerëz që janë pyetur nuk është njësoj si ai që komenton ndeshjen apo ekspertët e futbollit apo se si e shohin që ata që kanë luajtur futboll dhe din shumë mirë si është ndërtuar gjithë sfida. Domethënë mendoj që perceptimi i tyre është si tifoz, nuk është si ekspert apo si ka nevojë për disa sqarime. Nuk e din nëse i mban mend, po ti kujtoj. Gerti tha shumë dakord dhe dakord pse duhet i ndajmë në dy. Kish intensitetin ndryshëm i mbështetjes. Ana e prish mendimin e qytetarëve kur e shohim në sondazh ne kur i ndajmë në dy dakord. Do shikonim. 83.8% përqind e qytetarëve mendojnë që suksesi i dedikohet lojtarëve. Dhe në rast se shikojmë që 80.4 mendojnë që suksesi i dedikohet trajnerit. Në rast se shkojmë te ky shkallëzimi, pra te slajdi 3 dhe 4, ku janë më vete dhe kemi dakord, shumë dakord, neutral, jo dakord. Aty ku intensiteti është më i lartë, ne shikojmë se si është ndarë kjo lloj mbështetje, ku e ka intensitetin më të lartë, sigurisht që nuk është një tregushtje e zakonshme. Jo, ç'a e dallon në thelb, në embrion intensitetin. Jep pak më shumë gjyra. Unë jam dakord. Kupton dhe emocionin. Jam çik dakord, jam mesëm dakord, jam shumë dakord. Kjo është shkallë tipike që përdoret. Kjo është kjo çfarë dallon? Kjo është për çdo lloj fenomeni, për ekonominë, për politikën, për çfarë do të thotë. Ti jep mundësi deklarimit, ti shikon nivelin e dozën e dakordësisë dhe intensitetin e mbrojtjes. Jo vetëm kaun, po dhe intensitetin. Fare fare dakord. Jo pak dakord. Çiko, kishte edhe disa sugjerime të tjera. Nëse ne do kishin vënë tifozë. Nuk e di, rezulton i njëta shifër në çdo slide. Duhet të jenë konstante dhe ta them sa të vim tek pjesa tjetër më fjalë. Jo, Anila po pyet për nuk e din. Po çfarë profili kanë qytetarët që to nuk e di? Po nuk e di. Janë të njëjtët. Janë në përqindje të caktuar. Po, pak a shumë. 13 12 13 12 ose kanë bajtur te një njerëz dhe i kanë thënë, e njeh Silvio nuk e di. Di gjë që është kombëtarja, nuk e di. Do të thotë janë përfshirë këta njerëz në sondazh. Po arsye sepse janë gjithë qytetarët. Janë gjithë qytetarët. Janë gjithë qytetarët dhe është një opsion. Edhe ata që kanë informacion. Që ju jepet gjithmonë. Okej. Po çdo lloj moshe, burra, gra, në fshat, qytet. Okej. Ti ja jep si opsion për të thënë nuk e di fare për çfarë po mpyet. Për sportin që kanë shumë pak. Se këta besoj janë të pa interesuar, këta thonë nuk e di, nuk di, që është e njëjta tek 3. Ose duan të japin një mendim. Nuk janë tifoz, mos e kemi edhe njerëz. Do të peshore, ne pastaj të kemi. Kemi edhe njerëz në këtë vend që janë. Blendi, po në qofë se do kishin futur dhe tifozët si faktor, apo nëse do kishin vënë një opcion të gjitha bashk, mendoj që do kishim një rezultat tjetër? Gjerën të janë të gjithë për plotësuset njëra tjetës dhe komunikojnë. Me përjashtim qeverisit tash, ka qenë alternativ test, më shumë për vetë mënyrën se si është ndërtuar dhe konceptuar, të gjithë treguset e tjerë kanë qenë pjesë të diskursit publik, komunikojnë me njëra tjetërën, kanë qenë faktor drejt për drejt të angazhuar. Po, besoj që po. Tifozët ne e duam shumë veten tonë, edhe besoj do ishte nivele shumë të lartë. Do ishte nivele të lartë. A mund të bëj një pyetje, me qenë se keni bërë sondazhin, nëse heqim një vi imagjinare tek 42.2% dhe duke parë vetëm pjesën sipër, është e logjikshme të bëhet ky lloj krahasimi, pra e parë ndryshe 42.2 është 0 dhe pastaj vjen 41.6, 38.2. Jo se janë reale, sepse po për të parë ato diferencat. Bëhet? Jo, në çfarë sensi? Do të thonë, është pyetur për secilën. Jo, për të shmangur qeverinë pra. 42.2 kemi shkuar te 42.2. Nuk ka llogarisë nuk ekziston fare si tregus. Për secilin nga treguset është pyetur në vete. Nuk ndajmë përqindjes me njëri tjetrin. Ne duhet të zgjidhni midis tyre. Nuk ka zgjidhje. Nuk duhet të zgjidhni. Nuk përballë, edhe duhet tregoj që i atribuohet lojtarëve. Kti apo kti? Trajnerit apo fatit apo drejtuesit federatës, për secilin nga deklaratat kanë dhënë. Jo, e shoha që kjo është bërë, por nëse ne vetë këtu heqim të bijin imagjinare, nuk e ndikon fare. Nuk kanë, nuk ka lidhje. Nuk. Shiko, përpara se të shkojnë në publicitet, edhe të shohim me shumë kuriozitet pjesën tjetër si e mendojnë fazën tjetër të përballjes son me kampionatin evropian ku tashmë jemi kualifikuar e ta mbyllim këtë diskutimin e meritave. Ka vlerë diskutimi i suksesit, është i rëndësishëm, është i domosdoshëm?
të diskutojmë gjithmonë mbasi kemi një arritje dhe dua mendimin tuaj personal. Është e rëndësishme ta kuptojmë ne se kush e ka suksesin. Kush i merr merita? Këtu bëhet me pasion. Po nga vjen? Domethënë, vjen se ne duam të ndajmë medalje apo faktorët në vetvete duan të marrin meritat, edhe i marrin paraprakisht dhe ne duhet i ballafaqojmë. Të pozicionohemi, është e pamundur të jetë situata okteo andej. Mundet edhe të ketë, gjithmonë ka një përqindje, gjithmonë ka gjithë faktorët zënë atë vendin e tyre. Pra është pasaj gjithsecili në bazë të pozicionimit, të shijeve, të kujdesit, të vlerave që ka, të formimit të brendshëm që ka, i jep më shumë përqindje një faktori ose një tjetri. Po është pa mundur që në këtë është rasti vetëm, mbase në ato sondazhe që keni bërë, që nuk përjashton njëri tjetrin faktorët. Pra nuk është se njëri përjashton tjetrin. Pra dhe është çike vështirë tu të pozicionohesh, pavarësisht pasaj se çfarë shihesh edhe marrëdhënies kemi me njerëzit. Gjithë secili ka, unë do të them vetëm një gjë që mua më vjen shumë mirë që ai fati është futur aty në mes dhe i kanë darë to. I kanë darë vetë. Kolonat këtu, to kolona atë, domethënë, sigur ka qenë dora Zotit ajo atje, domethënë shumë interesante. Në fakt aty në grafik e kemi vendosur ne, ha. Se është njësoj si gjithë faktorët e tjerë i renditur. Si mendon Gjani, ka vlerë, na duhet ne ky diskutim dhe është diskutim i mirë, shëndetshëm, a duhet ne në fund të ditës të kuptojmë kush ka suksesin për një arritje? Ne po flasim për sukses një herë, nuk po flasim për dështim dhe që këtu ndryshon qasja që kemi. Kështu që po flasim për një gjë shumë të bukur, po flasim për një gjë që na ka përfshirë të gjithëve. Po flasim për diçka që unë e ndjej rrugës sa herë kaloj ku njerëzit nuk e di pse Hasani më thon, dikun Aslani, domethënë më pëlqen, nuk kam se e mohoj. Domethënë kjo më tregon që ka kjo gjë po përjetohet shumë mirë këtu. Dhe prandaj edhe ne besoj që bëjmë mirë që ne po merremi me këtë gjë dhe nuk ka asgjë të keqe. Pak a shumë ndarja është afër logjikës që siç e thash ata që janë aktorët kryesorë janë kryesorët që do të marrin meritat, absolutisht bien besoj të gjithë dakord, siç e thonë këta 1000. Pastaj të gjithë kanë atë pjesën e vet. Me Anilën ndoshta nuk jam plotësisht dakord te ajo pjesa që okay, Federata ka bërë shumë mirë që i ka bërë ato terrenet, po në 2016-ën prapo kualifikuam, e kupton? Tani gjërat përmirësohen, po jo domosdoshmërisht. Tani që u kryuan këto ne do të shkojmë të kualifikohemi gjithmonë. Mendon, kjo është një gjë shumë e mirë, po jo se është çelësi. Mendon edhe si gazetar që i ke ndjekur ngjarje dhe çështje. Se në 2016 kualifikime janë një lloj. Shumë kompleks i mirë është edhe ai, nuk është se Jo, janë një lloj kualifikime? Jo, çdo kualifikim ka të vetën. Por nuk po e mohoj këtë që po i bie që kush ka, domethënë. Ja, këtu fillon pastaj merita e suksesit. Italia që ngeli pa motor, ne do mundohemi të kuptojmë nga ndryshon një të tjetër. Nëse ti ngrihesh në nivel dhe denjësisht përfaqësohesh si skuadrat e tjera europiane, pra me të njëjtat kushte, me të njëjtin trajtim, me formë të ndryshme, po sigurisht, nuk është, domethënë, e bën më të lehtë dhe më të lirshme e curim për para. Viti 2016, pavarësisht një kualifikimi historik për herë të parë me gjitha meritat dhe ka emocionet e vetat më dha, nuk është i njëjtë në logjik, apo në loj, apo në rjet. Ne gjithmonë kemi falenderuar me 10 herë ballistin për dronin e ngritur atje, dhe pam dhunën e tyre, pa morëm 3 pika. Do me thënë, nuk është e njëjta gjë. Ka një gjë për kualifikimin e 2016 dhe këtë tani, sepse bëhet shumë këtë diskutimi, dhe është një diskutimi interesant. Pra, sepse tani njerëzit janë tifozë, janë edhe nostalgjik. Gjithmonë është ideja që e shkuara është më e mirë se e tashme apo e ardhme. Kjo është një duhuri e njerëzve vetë, sepse gjithmonë kështu mendohet. Por ka një gjë me atë kualifikim, edhe unë jam dakord që aty ka qenë komponenti i fatit dhe komponenti, po themi, disa lobijeve të caktuar ose situatë të caktuar që gjendi se bie në një pozicion jo të mirë edhe ndërkombëtarisht dhe me UEFA-n që neve favorizuam dhe në atë gjyqje të tjerë, sepse në fush neve nuk është se ishim aq sa për të shkuar atje në Europian, por ama ajo që ka bërë akomtari, që kjo do të bëjë akoma, është që në Europian ka bërë 3 ndeshje të niveli shumë të lartë. Pra, të 3 ndeshje që kemi bërë neve në 2016 në Europian, legitimuan atë rrugtim të vështirë dhe rokambolesi patën deri në Europian.
dhe t'i bësh trendeshit mirë europian, ne do të shikojmë tani këtë rast se sa e vështirë është pra. Pra neve atë që ajo kombëtare ka bërë, kjo që është tani duhet akoma ta bëj, pra duhet shkoj tek ajo. Kjo është që i ndan gjërat. Unë për shembull, edhe pse s'ishte dakord me disa gjëra atëre, trendeshit që ka bërë Derbiazi në europian i vun kapakun të gjithë dyshimeve që unë mund të kisha teknikisht me disa zgjedhje të tij. Se kemi bërë ndeshje në të cilat kemi luajtur futboll shumë të mirë, me kundërshtar shumë fortë, sepse ne luajtëm me skuadrën që luajtëm me Francën atëherë, që ishte skuadër shumë e fortë. Shkojmë finale. Se këto që shkojmë finale Francën, ishte gati, do të mundëm Rumania që ishte në moment të mirë, nuk ishte në momentin që është sot Rumania, dhe Zvicra atëherë ishte me brezin e art lojtarëve pra, dhe ne të tre ndeshjet ne nuk kemi qenë, mos them që kemi qenë superior në momentet caktuara me ata kundërshtar, pavarësisht se si përfunduan dy ndeshjet me Zvicrën dhe me Francën. Kështu që kjo është shumë e rëndësishme që duhet ta kemi tani edhe në raport të kësaj kombëtare me atë. Edi, unë nuk hyj në debat teknikisht për këtë gjë, sepse ju jeni të fushës dhe keni më shumë herë më të qartë se si një lojtar luan, ka emocionin, përfshihet, vritet, nuk vritet, si trajnoj dhe si shikohet. Ajo që unë po thosha është për nga pikpamja e masave që janë marë. Mund më thuash shpërblimet që kanë lojtarët e kombëtare sot janë njëjta me ato të 2016-s? Ja. Mirë. Mund më thuash niveli i, për shembull, është punuar gjatë Federatës Shqiptare të Futbollit për zgjedhur kompleksin ku do qëndroj kombëtarja shqiptare gjatë ditëve të qëndrimit në Gjermani. Ja, kanë shkuar grupe të tëra specialistësh dhe zyrtarës Federatës Shqiptare të Futbollit për të parë një nga një hotele. Pra, unë po të them, nga pjesa menaxhimi administrative për të përgatitur këtë kombëtare është bërë vërtet maksimume. Dhe këtë e them me pastërti. Kjo është kompleksi më i mirë. Kjo është shumë e mirë, po nuk ndikon. Sepse në qoftë se një lojtar ka përshtypje dhe Redi mund ta thotë këtë. Neve do ndikojmë nëse do kishim një lojtar. Nëse një lojtar është i qetë, nëse një lojtar është i qetë, nëse një lojtar është i qetë në mënyrën se si trajnohet, shikohet, kurohet, është më i qetë edhe ka më pak shqetësime për gjëra që s'kan të bëjnë me performancën. Po kemi në luftë si do lozi në pasurën e ajde se do mbuj. Po jo se është për do mundin gjermani fashiste. Po është për kjo është për prestigjin dhe është detyrë kombëtare, po jo se ndikon tek lojtarët. Nuk ndikon tek ata që luajnë tek kombëtarja jon. Tani te Aslani do ndikoj 2 ditë që rrin hotel në Tiranë. Sen 2 ditë esperaj. Po 5 ditë. Po Aslani stërvitet gjithë vitin në tek Interi, tek po është tjetër që tani nuk ka. Atëre, ti po e merr futbollin ka përshtypjen si një sport individual. Po jo individual. Është vetëm Aslani. Po Aslani los me Hasanin, po Hasani los me Mitaj. Po Mitaj është 18 vjeç, Hasani është 25. Po kishte një apel nga Mitaj në korrelacion me Japon, bravo që federata se ka bërë. Nuk merren këto një nga një tek atë. Ne kemi që vin nga. Tani, në çonse ne duam të tashim këtë. Një shtypë komode shumë e rëndësishme. Jo, ato duhen patjetër, madje në rast se ç'ke. Në rast se ti duhet të konsiderohesh si biçona. Dhe këtu të kemi panel. Aty të kemi fushën e stërvitjes, aty të kemi rrjetat e çara, është e njëjta gjë. Po kjo ka kuptuar, po në qoftë se Esmeralda nuk bën më tikesë sa më tikesë. Sigurisht po bëron më sot njëri që nuk bën me financime. Patjetër Anila bën me një program, bën me një dedikim, kemi këto fonde ku janë, ku do shkojnë, çfarë do bëhen. Esmeralda, kemi këtë trajner, ku është, si do rri, si do sillet, çfarë do bëjnë etj. Pra, merita e tij. Po janë të gjitha bashkë, pra janë të gjitha bashkë. Po, dakor. Dhe ti krijosh kushtet, është gjë më. Do ta shpjegojmë një shembull sepse një shembull që shkojmë publicitet se. Po, jam marr vetëm me këtë. E kemi shumë të rëndësishme pjesën e dytë, të mundohemi të balancojmë pa kohën se ka të dhëna interesante. Kam punuar në Federatë Shqiptare të Futbollit dhe shumë nga ata lojtarët që ishin 2016 i kemi bërë pasaportë atëherë në atë kohë. Dhe kam qenë në diskutime me lojtarë shumë të rëndësishëm, i cili babai i atij tani nuk dua t'ia përmend emrin, do po e njihni të gjithë. Ka 10 mbi 10 vjet këtu mohabet. Po nëse e njohim gjithë? Po s'ka rëndësi, thosh babait të mirë. Ja, tregoj se do të vijë. Ku do vijë të luaj? Ku do vijë djali të luaj, thoshë mua. Dhe ishte një diskutim që e kisha personal me atë. Ku do vijë ta stadium tas, ishte stadium i vjetër, domethënë që Mersava që ne kemi pas. Pra, infrastruktura patjetër që ka impaktin e vet,
por nuk e ka impact tani, po s'mund t'i them tani, vjen Zhegrova, apo vjen ky tjetër, luan në një fushë balte në Kosovë, u dëmtuan 5 prej tyre dhe prapë erdhën dhe luajnë. Tani, ovjen e luan për kombëtarë, ose vjen e luan. Më shumë ka impact në aspektin. Po, po, edhe kaq të mirë që nuk duhet ta marrim, mos më kish kupto se nuk po e hedh poshtë. Jam në një linjë me ty, po po shpjegoj pse ndodh kështu. Jo se në një linjë jemi. Pra, edhe un për atë jam, pra. Infrastruktura shumë mirë që është bërë, por impakti nuk e ka tani. Infrastruktura që kemi ne tani, që ka shtëpia e futbollit, ato fushat dhe ambientet që kanë, stadiumi që kemi do na japë një impakt shumë mbrapa. Kto që pra mbas 5-6-10 vjetësh, kto do kenë impakt, patjetër do kenë impaktin e tyre, ëh, sepse në aspekti imazhit, disa lojtarë nuk do vinë më aq për test dhe më aq pa qef. Kushtet nuk do të jenë nuk do të jenë faktor. Mos e shifaj që të thjesht. Por mos pjesëmarrje, nuk e shoh fare më të thjesht. Po them që nëse ai do të vitet në një në ca kushte caktuara, nuk vjen më aq qef të shkojë atje. Neve kemi pasur një gjë që ekipet e mëdha kur vinin në Shqipëri, nuk luanin vetëm kur vinin, kur shikonin në rinë, kur vinin dhe kur shikonin stadiumin, orë në asnjë lojtar përpara se të bëjë stadiumin i ri nuk luante mirë në Shqipëri. Tani duhet i ndajmë pak, domethënë domosdoshmëri dhe kjo është një gjë shumë e mirë edhe që vinë ekipet e huaja dhe të bëjnë sa më shumë stadiume dhe tjetër gjë nëse ndikon stadiumi tek performanca e kombëtarëve. Unë them që jo tani, por na prapë do ndikoj. Esperanda, mund ta zgjasim pafund këtë diskutim, por janë shumë të rëndësishme të dhënat e tjera dhe besoj jeni shumë kurioz të dini mendimin e qytetarëve, pritshmëritë, po edhe parashikimin që ata kanë bërë për rezultatin e përballjeve të para, që është me Spanjën, me Kroacinë dhe me Italinë, në mos gaboj, po i saktësojmë. Me Italinë, me Kroacinë, me Spanjën. Po, i saktësojmë edhe sipas renditjes me informacionet paraprake zyrtare për t'i ballafaquar më pas me pritshmëritë që qytetarët kanë dhe që i kanë shprehur në pyetjet që Data Centrum dhe Barometri u ka bërë. Tani ka publicitet.